Tregues të progresit të Shqipërisë, cilësoi Ministri i Financave dhe Ekonomisë Ervin Mete vlerësimin nga agjensia Standard & Poor's. Ky rishikim, pas gati 7 vitesh, është një hap në drejtim të grupit të vendeve që konsiderojmë në financa publike më të forta. Rishikimi me rritje i agjensisë pas 7 vitesh, sipas Ministrit Mete, klasifikon Shqipërinë te grupi i vendeve me financa të forta publike. Vlerësimi përmirësuar është një tregues i progresit dhe trendit pozitiv të ekonomisë shqiptare. Shefi i financave në deklaratën për mediat bëri një përmbledhje të treguesve ekonomik nga ulja e inflacionit të rritja e investimeve të huaja. Agjencia Vlerësimit në raportin më të fundit ka rishikuar për lartë ecurinë ekonomike të Shqipërisë nga perspektive qëndrueshme tashmë në pozitive. Standard & Poor's ka rikonfirmuar edhe këtë herë vlerësimin e vendit në B+.